Ku po pastruni? Qeto, a? Sa mirë nuk e lëmë, që e kërë. Pa. Po në këtu bosh. Pa. Naj social në diçka ju. 7 herë, që më më 7 herë. 7 herë. S'na i doli. Me idare që që keni punë? Allah, me do hekra, me të drejt. Aha. Herë me hekra, hera me çka çka po muj. Përshëndetje e dashur shikues të Zarfi i Mërgimtarit. Jemi në qytetin e Skenderajt, saktësisht tek rruga Nëna Terezë. Kemi ardhur me e vizitu një çift që jetojnë të vetëm, po shkojmë po ja hapim derën, po shohim qysh e kanë gjendjen, po i ndihmojmë edhe po shpresojmë që pas publikimit të videos me i dalë në ndihmë e mos me i harru. Hajde. Mirëmëngjes. Si, a je mirë? Ciao, ban. Mirë që hajde. Qysh po kalon? Kena dalë me të vizitu pak. Faleminderit pi juve. Qysh e ki emrin? Safet Aruqi. Safet Aruqi. Sa anëtarë jeni të Safet? Me veç me gru jam. Veç me gru. Sa vjet je? Kam gati 40 po. 40? A ma shumë? 40, 75 të ti vjen. A 75 të një? Aha. A je tu punu diçka Safet? Allah, herë ka pak, ka po muaj që s'do, atë kqyre mrena. Atë mrena, veç kqyre. A ka ka pa me në shpia këta? Kajt pa me në Pse kështu? Merë. Ha? Një gjysë ma lanë. Kush ta ka lanë gjysë? Ka pak, ka pak të rgecët. Dy marë qëtu, ma nrejq ka pak. E në ty me ma ka nrejq ka pak të i zidu e. Me një kështi qëtu. Merë, merë. Ku ke tu ma herët, Safet? Po, lojnë barak, të kom pos barakën qëtu. Aha. Ne kam ndërpri se kanë bon qëtu. Ma nrejq. E mama ti, ku ke jetu mama ti? Të beka të vllava. Po drëmë. A jo në Rezallat, ja? Jo në Rezallat, ja. Se ardo që puna mbi emrit. Qysh po jeton tani, Safet? Qysh, po llojt me. Edhe ky vllavi ka katastrofë. Edhe ai që është të merë. Mm. Në një tim shpeti. Po Tu punu diçka si, ja? Allah, po herë po punoj, herë po s'po punoj, edhe vetë jam pa qenë. Mm. Me dë ku, kra me dë. Po, gruja është. Edhe gruja, po hajde. A mund të ndal pak, ajo? Diki. 14 vjetë. Zoja, a jeni mirë? Qysh po kaloni? Mirë, mirë. Mirë, faleminderit, mirë. A keni naj të ardhur dika, jo? Jo. Jo. Fëmijë s'keni? Jo. Jo. Naj social në diçka jo. 7 herë, që më më 7 herë. 7 herë. S'na i doli. Mm. Me idare që që keni punë? Allah, me do hekra, me të kalzu drejt. Aha. Herë me hekra, hera me çka çka po muj. Moro me vjedhë me bon sene qia. Po. Ty be qysh po mundëm. Të mrena, a keni diçka, jo? Kur që vetëm qysh, që kqyr edhe mrena. Ha, da mundëm me kqyr? Pa një jo, që të merë. Që të qyr. Dhe më thonë kejtë ku rrini është që ke pjesa që ta. Me hongër, me pi, që, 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 që. E që sa vjetë është? Mas lufte. Pe mas lufte që shtojnë, ja? Po, komuna a ka dalë me vizitu, a jo? Kur, mo, hiq. Jo, a? Hiq, me qfarë. Mhm. Ku po pastruni? Qeto, a? E, zoti ju nimoftë. Ishalla, faleminderit. Kush tha që ja ka bo këto? O, herë vjetë, herë, që shtë i mesha, për një me copa, me gjysa, me që shtë... Ja, ka lanë gjysa. Me gjysë. Zoti ju nimoftë. To, a kështu më sallunin? Hajde. Hajde. E në bën. A mundu me hi? Hajde, s'ka s'ka. Hajde. Mm. Së të më thonë, veç që të dhëmë keni, ja? Që kështu, veç veç të tapeta se ka së rrafsh, që çfarë, që. Na. Kjo, kjo. Ku bash rrafsh? Po. Kejt pi. Na, na. Veç, hajde. Zoti ju nimoftë. E, zoti ma. A i të komuna, hec? Çfarë? A keni bo naj kërkesa diçka? A, a, i kom bo sen s'ka hiç. Jo, a? Jo, qype. Mm, për ushqim, ha, qysh po ja bani për ushqim? Ku po përgatitni? Allah, që që të vash kjo që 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 të që po mundu. Që ta? Merë. Mm. Dhe më thonë që të frigorifere, pasit që do lap. I me ballak, këto ma ka thonë. Mm. Me qa po nxejnë e dimnit? Një farë gehalitë që kam lonë altë, me mm -hmm. që po. A po keni me pagu rrymë, apo keni? Valla, ja se rryma këgja ja 400 euro, kati 400 euro. Mm. Zoti ju ndihmoftë. Allah tonve. Amin. Faleminderit. A mund është qëta me na qelë, Safet? Se janë 300 euro, janë prej mërgimtarëve. Zoti shpërbleftë. Amin. E faleminderit shumë, Zoti më Allah. Amin. Më thmushti faleminderit. Amin. Faleminderit. Edhe gjana ushqimore ju kena ble, e tash inshallah. Faleminderit. Kanë me pa njerëz që shetani, kanë me dalë me një më. Qyre edhe vllau, me të kallzu se unë, qyre edhe vllau që ka punë. Mi po ti, as pa ta sa skurgjë s'krejt. Merr o burrë, merr. Mhm. Faleminderit për juve. Për tonve. Zoti ndihmoftë juve. Zoti të inshallah tonve, mor Allah. I baj thirrje edhe komunës me ardhë me kqyrë që shkruaj tani. Merr o burrë. Që mi dalë ata. Faleminderit shumë për juve, Zoti ju shpërbleftë. Amin, amin. Hm. Që që të pastruar, që këtu. Që këtu, po pastruna. Merr. As ujë s'keni jo? Sa as ujë po dohet me marrë të vllau. As ujë as, tani atij vllaut ju ka bo këgja shumë. Edhe vetë, me çka mi pagu, a e rrymë, me rrymë, me krejt, katastrofë o burrë. He. Sa mirë nuk e lomë, që e kërë. He. Po në këtu bosh. He. Merr. Katastrofë. Se këtu, po më si nreqin të që jam ma kry, këtë punë. Që kjo ka bos me punë banjo? Pu banjo. Merr. Sa të kupiloni, Safet? Me dorë. Me dorë? Me dorë, vë që pa sallon. A ndjetë dhe pjuva shumë. E, s'po gjë. Zoti shpërbleftë. Amin tonve. Inshallah s'kena mi harru. Njerëz të mirë dihen. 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 Sa të me. Dashur njerëz mirë, numri i telefonit për këtë familje është 043. As kanalizim s'ka mas uje që mm. Merr, merr. Një bashë e kërke mënu me boshë, të? Pak, A veç qëtë pjesë tokës e keni, a? Veç pjesë. Mm -hmm. Numri i telefonit është 043 876 277, është rruga Nëna Terezë në Skënderaj, numri i shtëpisë është 14. Për juve që doni me ndihmu, po ashtu i baj thirrje edhe komunës që me dal sapo që del kjo video, me ardhë dhe me kqyr gjendjen edhe me ja ngu hallet edhe me e ndihmu Safetin bashkë me të shoqen e tij. E na inshallah s'ju harrojmë. Faleminderit. Zoti ndihmoftë juve. Zoti shpërbleftë. Faleminderit, mor Allah, Zoti shpërbleftë. Ton ton, kala sa më. Zoti shpërbleftë bashkë.